Më shumë se 350.000 flet dokumente që datojnë nga sheku i 15 deri në çerekun e parë të shekullit të 20, mbi Shqipërinë dhe shqiptarët, janë marrë nga Arkivi Qendror i Perandorisë Osmane me qendër në Istanbul në formë digjitale. Kjo falmarveshje së bashkëpunimit që Drejtoria e Përgjithshme e Arkivave ka me Arkivin Qendror të Istanbulit për shkëmbimin e dokumenteve arkivore nga të dyja palët. Pjesa më e madhe e tyre i përkasin shekullit të 19 dhe të 20, ku tregonhet për zhvillimet në Perandorinë Osmane në territoret e banuara nga shqiptarët, reformat, kryengritjet shqiptare, masat për të shtypur ato nga Perandoria Osmane, çështje fetare, arsimore, madje edhe thellësisht çështja e shkrimit të gjuhës shqipe. Dokumenti më i vjetër daton më 8 shkurt 1455 dhe është një regjistër që përfshin Timare në Rumeli, ku përfshihen qytete shqiptare si Prizreni, Janina dhe Elbasani. Në mesin e këtyre dokumenteve ndodhet edhe fermani me këshilla administrative që i është sjellë Ali Pasha Tepelenës për të siguruar rregullin dhe qetësinë në kalat e Pargës, të Prevezës, të Potrintit, të Dubnicës, që urimorën prej francezëve. Duke konsideruar si pasurimin më të madh të Arkivit Qendror Shtetëror me dokumente mbi historinë tonë kolektive kombëtare, të ndodhur në një dhurim të vetëm, drejtori i këtij institucioni, Ardit Bido, tha se pjesa tjetër e dokumenteve që Arkivi i Istanbulit ka mbi Shqipërinë dhe shqiptarët, pritet të merret shumë shpejt. Edhe pjesa tjetër e materialeve po ashtu janë shumë të rëndësishme, janë shkresa, urdhëresa, fermane që japin një pasqyrë mbi zhvillimet politike dhe shoqërore të shqiptarëve në Perandorinë Osmane, ndër të tjera ka dhëna biografike për shembull për Ismail Qemalin, si në punës i administratës osmane dhe të tjera.